Qendra Multifunksionale New Generation në bashkëpunim me Dhomën Kombëtare të Zejtarisë kanë shpërndar 60 certifikata me titullin Ndihmësmjeshtër në fushën e parukerisë dhe estetikës. Studentet e New Generation kaluan me sukses provimin organizuar nga Dhoma Kombëtare Zejtarisë për të merituar edhe titullin që u hap tashmë dyert të punës brenda dhe jashtë vendit. Zoti Ilir Tapaj, administratori I Qendrës Multifunksionale New Generation, u shpreh se titujt e marrë janë një pasaportë e re për të punësuar jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Europë e më gjerë. Urime për studentët tanë, le të jenë krenar për shkollën që po përfundojnë diplomën e tyre që njihet në gjithë botën, por njëkohësisht të jenë krenar se po fillojnë karrierën me titujt e parë të marrë nga Dhoma Kombëtare e Zejtarisë. Dhe pse jo, shumë shpejt ato do të kthehen për të marrë titullin e rradhës mjeshtër dhe mjeshtër me përvojë. Dhe këto tituj shumë shpejt do të kuptohen se janë një pasaportë e re në Shqipëri dhe në Evropë. Ceremoninë ku u shpërndan certifikatat e përshëndetje dhe Ministri e Financave dhe Ekonomisë Anila Dena, e cila u shpreh se ndihmësmjeshtrat e sapo certifikuar të New Generation kanë zgjedhur rrugën e dur drejt punësimit. Unë jam shumë e kënaqur me faktin që ne shikojmë sot për një vit e gjysmë, pavarësisht nga pandemia, nga situata e vështirë që kaluam gjithë shqiptarët, frytet e para të kësaj pune që kemi nisur për para 2 vjetësh. Ne sot certifikojmë ndihmësmjeshtrit, por vim pas një eksperiencë certifikimi mjeshtrish. Përgëzoj sot për rrugën që keni zgjedhur, sepse është një rrugë e sigurt drejt punësimit. Luan Brega, si presidenti I Dhomës Kombëtare të Zejtarisë, tha se diplomat e ndihmësmjeshtrave njihen ndërkombëtarisht dhe se bashkëpunimi I ka dhënë frytet. Ky model I bashkëpunimit midis Dhomës Kombëtare të Zejtarisë dhe New Generation për këtë lloj certifikimi është një model që do të ndjehet nga të gjitha shoqatat. New Generation, si shkollë për arsimimin dhe formimin profesional, tashmë ka një histori 11 vjeçare me investime në infrastrukturë bashkëkohore. Kjo ka dhënë rezultate të dukshme dhe aktualisht 100% e atyre që mbarojnë të kjo shkollë përfundojnë arrinë të punësohen, ndihmësa trajnohen në shkollë New Generation në bashkëpunim me Dhomën Kombëtare të Zejtarisë për të bërë ndihmësmjeshtër dhe më bërë mjeshtër. New Generation e filloi aktivitetin e saj në vitin 2009 duke qenë institucioni parë I këtij lloji, studentët e kursantët trajnohen me metodat më bashkore europiane.